Një anketimi bërë ishtazi nga qendra për studime publike, agjensisë lajmeve Associated Press, tregon se niveli miratimit për presidentin Biden ka filluar të rritet, pas disa muajsh niveli të ullët. Arsyet për këtë rritje duket se janë disa fitore legislative të arritura së fundmi. The boost in Biden's job approval rate. Rritja në nivelin e miratimit për presidentin Biden vjen nga një mbështetje ripërtërir nga demokratët, të cilët kanë parë se si Biden ka miratuar legjislacion të rëndësishëm gjatë javëve të fundit për ndryshimin klimatik, armët dhe kujdesin shëndetësor, thot zonja Fingerhut. And healthcare. With this law, the American people won. Me këtë ligj fitoi populli amerikan dhe humbën interesat e posaçme, deklaronte presidenti Biden. Por me gjithë nivelin më të lartë të mbështetjes, amerikanët janë ende të shqetësuar nga gjendja e ekonomisë. Democrats have also become a lot more positive. Demokratët janë bërë gjithashtu shumë më optimist për sa i përket gjendjes së ekonomisë dhe përqasjes së presidentit Biden, megjithëse amerikanët në tërësi vazhdojnë të jenë përgjithsisht pesimist, thot zonja Fingerhut. Even though Americans overall still remain largely negative. Kjo mbështetje e re mund të vijë në ndihmë demokratëve gjatë zgjedhjeve të mes mandatit në nëntor. Biden's lower approval ratings earlier in the summer posed a challenge to the Democratic Party. Niveli më i ulët i miratimit në fillim të verës i vështirësoi gjërat për Partinë Demokrate ndërsa po afroheshin zgjedhjet e mesmandatit. Anketimi i ri tregon se demokratët po bashkohen rreth presidentit dhe kjo është një shenjë e mirë për Partinë Demokrate, por mbetet për t'u parë nëse kjo do të shndërrohet në vota këtë vjesht. But it remains to be seen whether that will translate into votes this fall. Thot zonja Fingerhut.